Nuk e hapin dot kuptimin e trashëgimisë. Risjellja në vëmendje e trashëgimisë shpirtërore shqiptare është në qendër të projektit Trashëgimia është marka jon, i financuar nga Bashkimi Evropian. Ky projekt ka qëllim të angazhojë të rinjt shqiptar në ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë shpirtërore përmes tregimit të historive. Ne kemi mbështetur në disa mënyra trashëgimin kulturore të Shqipërisë në mënyrë të prekshme në ruajtjen dhe konservimin e trashëgimisë fizike, siteve historike e kulturore, muzeve arkeologjike e të tjerë. Por trashëgimia shpirtërore është pjesë e rëndësishme dhe do të jetë me interes të shohim se si fëmijët dhe të rinjt do të mendojnë për të dhe se çfarë do të thotë të jesh shqiptar dhe atë që përbën kulturën shqiptare. Me këtë zhvillimin e shpejt kapitaliste edhe prindrit nuk kanë kohë të rrinë shumë me fëmijët edhe të flasin siç flisnim ne atëherë, flas për përcjelljen e legjendave apo baladave, çdo gjë që ne kemi. Brezi i ri lexon shumë pak, në shkollë shumë pak flitet për trashëgimin jo materiale, për traditat, pra duken si gjë jashtë mode mund të themi. Për nënkryetarin e Akademisë së Shkencave Vasil Tola, është shqetësuese që në vend mungon një dokument politikash se si duhet i qasemi trashëgimisë kulturore jo materiale, detyrë që i përket Ministrisë së Kulturës, Arsimit dhe Akademisë së Shkencave. Ne nuk kemi të aprovuar një dokument politikash dhe një skemë të integruar të saj, për sa i përket transferimit dhe rëndësisë të trashëgimisë tek brezat. Shqipëria ka një sër pasurish të trashëgimisë kulturore jo materiale që janë pjesë e pasurisë botërore të UNESCO-s, siç është isopolifonia, dukuria e transhumancës, kostumi i xhubletës malësore dhe së fundmi, kthimi i tropojës. Ndërkohë në rrugë sipër për të bërë pjesë e listës janë edhe të tjera dukuri të trashëgimisë jo materiale, ndër të cilat edhe lauta, dosja e së cilës është përmbyllur.